ти баш ајште не таки мирен интересант. Ne ishte fokusi bisedës. Me kënaqësi ftesën e Zotit Majku për të diskutuar për një ngjarje të rëndësishme për Shqipërinë, siç është Asambleja Parlamentare NATO-s në Tiranë pas dy javësh, dhe natyrisht edhe çështje të ndryshme të aktualitetit politik. Respektoj Zotin Majku për kontributin e tij ndër vite dhe shpresoj që komunikimi politik normal, edhe kur qëndrimet janë krejt kundërta, mos përbëj lajm Shqipëri. Kur dy ajo ditë mund të themi që kemi hedhur një hap të standardit perëndimor për cilin qëndron edhe NATO. A do të flasun asamble? Po më kaftuar, do të shikoj nëse do të kemi mundësim për rakordim të agendave, sepse kam dhe një agend politike me Partinë Popullore Europiane të njëjtat data. Dhe për aktualitetin politik, çfarë ndodh? Në mendim për bashkë, tema drejtësi zoti Majku, tema kryesore e diskutimit kjo ishte, tjera pastaj asamble NATO-s. Zoti Majku. Ishini pak mikrofonet. Nu pas. Nu pas.